Në këtë temë do të flasim për thyesat. Atëherë ne folëm që përdorim numrat për të numëruar. Por le të themi se nuk duhet të numërojmë gjithmonë sasi të plota, domethënë të plota. Por duhet të numërojmë një pjesë të saj. Domethënë ne kemi një çokoladë, le të themi, dhe shpërndajmë një mikun ton një pjesë të saj. Ne nuk mund të themi, nuk mund të përdorim sistemin numerik me bazë 10. Të ne nuk mund të themi i dham ati një çokoladë, sepse ne i dham vetëm një pjesë nga ajo. Kështu që në këtë rast më duhet të përdor thyesat ose numrin thyesor. Mbajeni mend ose keni gjithmonë të qartë që e përdor gjithmonë për të shprehur sasi të së plotës. Kur nuk kam një të plot, por kam pjesë të së plotës. Mund të kem dy të plota dhe një pjesë nga e treta e plotë, nuk është e thënë që gjithmonë të jetë një, por gjithmonë pjesë të saj. Atëherë përdor thyesat. Thyesat do të duken në trajtë të tillë, do kemi një vit të vendosur, dhe numri që duhet lartë do quhet numëruesi, ndërsa numri i vendosur poshtë do të quhet emëruesi. Emëruesi përkatësisht do të na tregoj se në sa pjesë të barabarta është ndarë e plota. Mendojeni që kjo mund të jetë një tort, dhe në sa pjesë të barabarta e shikoni të ndarë? E shikojmë me 1, 2, 3 pjesë të barabarta, kështu që ky numri këtu do të zihet nga 3-shi, sepse tregon që kemi 3 pjesë të barabarta. Sa nga këto kemi marrë, e tregon numëruesi, numri që do ri lartë, po supozojmë se ka marrë vetëm 1. Atëherë, kjo do të quhet 1 e treta e të plotës. 1 e treta e tortës, 1 e treta e çokoladës, 1 e treta e sipërfaqes, do me thënë 1 e treta e të plotës. Numërues, emërues. Në rastin tjetër kam përsëri një të plot, që në sa pjesë të barabarta është ndarë. Nëse shikoj, jemi në 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ka formën e një pice, e ndarë në 8 pjesë të barabartë. Nëse unë do marë 3 nga këto, atëherë do them që ka marë 3 të 8-ën e saj. Ka marë 3 të 8-ën. 8-a është e vendosur, sepse tregon në sa pjesë të barabarta është marë. Rasti tjetër, shofim pak, është e ndarë në 4 pjesë të barabarta, prandaj do të kemë të vendosur 4 në emërues, dhe nga këto unë kam marë ose kam vizuar 3. Kështu që do jetë 3 të 4-tat. Zakonisht për 3 të 4-a përdore dhe 3 qereku, sepse për 1 të 4-tën është qereku. Nëse unë marë vetëm një nga këto, për 1 të 4-tën përdore qereku. Kur marë 3 nga këto pjesë, themi 3 qereku. Ja dhe rasti tjetër kur parashitet 1 e 4-të, por e 1 të plote tjetër, e 1 si përfaqe e tjetër, le të themi, dhe kjo përsëri pjesa e vizuar pra qëtë 1 të 4-tën e saj. Do të klasifikojmë thyesat, sa për të bërë një përmbledhje, në lloje, në tre lloje. Në thyesa më të mëdha se 1, në thyesa më të vogla se 1, dhe në thyesa më të barabarta me 1. Kur një thyes është më e madhe se 1? Një thyes do të quhet më e madhe se 1, kur unë kam marrë një të plot dhe një pjesë nga tjetra. Për shembull, po marr një rast ku kemi 5 të 4-tën. E plota është ndarë në 4 pjesë të barabarta. Mund të përdor dhe këtë figurë, po e heq të pjesën e vizuar, po e fshim dhe një të 4-tën dhe duhet të marrim 5 të 4. E plota është ndarë në 4 pjesë të barabarta, sepse këtë ma tregon emëruesi. Dhe nga këto pjesë, unë duhet të marrë 5. Atëherë filloj marrë të parën, të dytën, të tretën dhe të katërtën. Por, ka marrë vetëm 4 pjesë, më duhen 5. Pa tjetër, më duhet të kemë një të plot tjetër, një të plot të njëjtë. Që është ndarë përsëri në 4 pjesë, dhe nga këto po marrë vetëm 1. Gjithsej numëroj, ka marrë 1, 2, 3, 4, 5 pjesë. Por shikoj shumë mirë që këtu është marrë 1 e plot e gjitha, dhe 1 pjesë nga e plota e
dyta, do me thënë parimisht kjo është një thyes më e madhe se 1, është më e madhe se 1 e plot. Kur numëruesi është më i madh se emëruesi, rregulli matematikor është, kur numëruesi është më i madh se emëruesi, thyesa është më e vogël se 1. Kur kemi rastin që kemi 4 të 5-ta, kjo do jetë më e vogël se sa 1. Sepse, çfarë? Këtu është ndarë në 5 pjesë dhe nga këto kemi marrë vetëm 4, do të thotë nuk e kemi marrë të gjithë të plotë, nuk kemi marrë 1 të plotë. Është më e vogël se 1, mund të bëjmë dhe paraqitjen. Për 4 të 5-at për të kuptuar që është më e vogël se 1. Kemi 1 të plotë, të ndarë në 5 pjesë të barabarta, 2, 3, 4, 5. Dhe nga këto ka marrë vetëm 2, 3, 4. Ha? Mund dhe t'i divizoni për t'i pasur më të qarta. Ha? Kjo përfaqëson 4 të 5-ën, ha? Është një e plotë ndarë në 5 pjesë barabarta e në marrë vetëm 4. Atëherë parimisht kjo është më e vogël se 1, sepse nuk është marrë gjithë e plota. Ha? Është më e vogël se sa 1. Dhe gjykojmë pa këtu, 4 është më e vogël se 5, numëruesi është më i vogël se emëruesi, gjithmonë thyesa është më e vogël se 1. Dhe rasti kur kemi 5 të 5-ta, sa herë emëruesi dhe numëruesi janë të barabarta, ne do kemi thyes të barabartë me 1. Ha? Nëse i marrë të 5-ta këto pjesët, e ka marrë të gjithë të plotën, pra ndaj themë që është e barabartë me 1. Mirë, pasit kemi folur dhe kemi bërë një përmbledhje për thyesat, për konceptin kryesor, do të flasim pak për thyesat e barabarta. Kur kemi dy thyesat të barabarta? Është e qartë se sa herë që ne kemi fjalën të barabart, do me thëmë flasim për sasi të njëjtë, për barazi. Vetëm fjala e barabart, juve u jep këtë kuptim. Atëherë le të themi se kam dy të plota. Ha, janë të njëjta, të flasë për të plotat të njëjta. Ha, ndoshta, vizatimi nuk është shumë eksakt i saktë, por që flasim për të plotat të njëjta. Atëherë, unë këtu marë gjysmën e të plotës. Thyesa që unë do shkruaj që do ma përfaqësoj, është një e dyta. Gjysma është ndarë në dy pjesë dhe ka marrë vetëm një nga këto pjesë. Dhe rasti tjetër është përsëri e njëjta e plotë, por unë tani bëj ndarjen në 4 pjesë të barabarta. Ai bëj pjesët më të vogla. Nga dy pjesë e ndava në 4 pjesë të barabarta. Dhe nga këto marrë 2. Ka marrë 1, 2. Ha? Kam 1, 2, 3, 4. Prandaj këtu në emërues unë kam shënuar 4 dhe nga këto kam marrë vetëm 2. Unë nuk fisova asnjë gjë të re. Ha? Nuk mora asnjë gjë, por shikoj që mbajta të njëjtën sasi. Po flas për dy thyesa të ndryshme, por që përfaqësojnë të njëjtën sasi të plotës. Në këtë rast unë them që një e dyta është një thyes e barabartë me 2 të katërtën. Cili është rregulli matematikor që ta zbulojmë pak më thjesht. Po të shikoj këtu dhe të vini re, kur unë shumëzoj me të njëjtin numër dhe numëruesin dhe emëruesin, që në rastin ton është me 2, unë fitoj një thyes të barabartë. Do me thë 1 herë 2, 2, 2 herë 2, 4. Nëse u vazhdoj dhe u themi gjeni një thyes të barabartë tjetër me një të dytën, ju mund të më thoni që çfarë? Rregullisht të shumëzoni me të njëjtin numër, po preferoj të shumëzoj me 3. 1 herë 3, 3 dhe 2 herë 3, 6. Herë 3, 1 herë 3, 3. Ha, le ta bëjmë pak dhe paraqitjen që do kemi për 1 të 2-ën dhe 3 të 6-ën, pse janë të barabarta. Atëherë unë po përdor 1 e 2-ta. Ha, unë nda në 2 pjesë dhe ka marrë gjysmën. Pse është e barabartë me 3 të 6-të? Në sa pjesë duhet të ndajet kjo e plot tani? Në 6 pjesë të barabarta. Atëherë si ta ndajnë në 6 pjesë të barabarta? Nëse secila nga këto gjysma e bëjnë në 3 pjesë të barabarta. Të 1,
Ka marr 1, 2, 3, 4, 5, 6 të plota dhe nga këto marr 3. Atëherë, unë të shikoj shumë mirë nga paraqitja në figurë, që 1 e 2-ta na qenë ka e barabart dhe me 3 të 6. Gjithmonë shumëzojmë me të njëjtin numër për të marrë një thyes të barabart. Rastin e kundër, kur ne do pjestojmë me të njëjtin numër, do të quajmë thjeshtim të thyesit, ta sillim atë në formë më të thjeshtë. Le të bëjmë dhe një shembull tjetër për 1 të 4-tën. Me kë është e barabart 1 e 4, ta? Po e fshim këtë më mirë për 3 të 6 dhe 1 të 2 për të bërë për 1 të 4. Të marim e form tjetër, rreth. 1 e 4, qereku. Atër 1 e 4 është e barabart me. Le ta bëjmë coptimin e këti rrethi, ose të njëjtën të plot, por në sa pjesë të barabarta të ndajmë të shi, le të bëjmë darje në 8 pjesë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dhe 8. Dhe nga këto, do marrë vetëm 2 pjesë, do marrë 2 nga 8. Ja? Atër shikoj që 1 e 4 ta na qenë ka e barabart me 2 të 8, në? Vetëm kjo është sasia që unë ka marrë nga kjo pizë, nga kjo burek, nga kjo si përfaqe rrethore. Shifni pa, ka marrë të njëjtën sasi. Dhe them që 1 e 4 ta është e barabart me 2 të 8, në? Herë 2, herë 2. Në këtë mënyrë, bëm shpjegimin se çfarë janë thyesat e barabarta dhe si mund të fitoj thyesat të barabarta. Disa ushtrime për thyesat e barabarta. Na duhet të shkruajmë në ushtrimin e parë 4 thyesa të barabarta me 2 të 3, rast i parë. Ne thamë që marrim thyesa të barabarta sa herë që shumëzojmë me të njëjtin numër, emëruesin dhe numëruesin. Unë po zgjedh në rastin e parë të shumëzojmë me 2. Kështu që 2 herë 2 do më japi 4 dhe 2 herë 3 do më japi 6, 2 të 3-tat është e barabart me 4 të 6-tat. Por vazhdoj dhe me një rast tjetër, mund të zgjedh të shumëzoj me numrin 5. Kështu që do jetë e barabart me 10 të, zakonisht keni parasysh që ndërmjet shenjave të barazimit të vendoset via e thyesës 2 herë 5, 10, 3 herë 5, 5 mb, 10. Mund të vazhdojni të gjeni edhe shumë thyesa tjera, një pa fundësi. Sëse marrë 2 herë 9, unë po marrë 18, 3 herë 9, 27. Në këtë mënyrë kam gjetur thyesa të barabarta me 2 të 3. Në 4 të 6, 10 të 15, 18, 27 janë të barabarta. Rastin 2 është me 1 të 5 në shenjita procedur. Rastin e parë po shumëzoj me 2, kështu që do marrë 2 të 10. Pastaj po vazhdoj për bëj një shumëzim me 5 dhe do marrë 5 të 25. Por mund të shumëzoj dhe me 10, që do marrë se nuk kam asnjë kufizim. Vetëm kërkon thyesa të barabarta, 10 të 50 është përsëri e barabart me 1 të 5. Në ushtrimin e dytë më kërkohet të plotësoj numrat që mungojnë. Do me thënë më është dhe që 3 e 11, në qënë ka e barabart me një thyes që është me emërues 33, por është e barabart. Atër mendoj 11 me çfarë shumëzuar që më ka dhënë 33, që parimisht është shumëzuar me numrin 3. 11 herë 3, 33, 3 herë 3, 9. Kështu që është e barabart me 9. Rasti dytë mund jetë pak më i veçantë, sepse është 25-a, është e barabart me 5. Në këtë rast, më shumë ndja shkon të pjestimi ose të një shumëzim me çfarë, me 1 të 5-ën, por pjestoni. 25 pjestim për 5 do t'u japi 5, 100 pjestim për 5, 20. Ose me 5 të 20-at është e barabart me 25 të 100-at. 5 her 5, 25, 20 her 5, 100. 25-a 1, 1 her sa do m'japi 25, her 25. Kështu që çfar numri her 25 do m'japi 100? 4, 4 her 25, Këte jemi veprim shumëzimi ose pjestimi.
100 pjesë 25. 4, kështu që 1 e 4-ta është barabart dhe me 25 të 100-ta. Ha, është qartë se si gjejmë ne thyesat të barabarta. Ushtrimi 3 është pak më i veçantë sepse ka dhe renditjen. Do me thënë duhet i rendis këto sasi, këto numra të dhënë, nga më e vogli deri tek më i madhi. Atëherë fillojmë, rendit thyesat nga më e vogla tek më e madhja. Kush është thyesa më e vogël ose më e madhe nuk e gjejmë dot në momentin që i kemi të gjitha me emërues të ndryshëm. Duhet i kthej pa tjetër me emërues të njëjtë. Thyesa duhet i kthej në emërues të njëjtë. Atëherë kush është emërues i njëjtë për 2-shin, 4-ën, 16-ën dhe 8-ën? Si emërues i përbashkët, po më marrë cilët janë shumë fishat e 2-shit, të 4-ës, të 8-ës dhe 16-ës. Do jetë gjithmonë shumë fishi më i vogël i përbashkët, i 2-shit, i 8-ës, i 4-ës dhe i 16-ës. Ose do mendoj që këto thyesa do t'i sjell në emërues që është 16-a, do t'i sjell të gjitha me emërues 16. Kam gjithse 1, 2, 3, 4, 5. 3, 4, 5. Gjithmonë do gjendet shumë fishi më i vogël i përbashkët si emërues i njëjtë. Duhen sjell në emërues të njëjtë. Atëherë 1 e 2 ta sa do shkoj që tjetë me emërues 16, duhet shumëzuar me 4. Më falnim, duhet shumëzuar me 8. Kështu që 1 herë 8, 8, 2 herë 8, 16. 3 të 4 ta duhet të shkoj në thyes të barabart me emërues 16. 4 është bërë 16, që duhet shumëzuar me 4. 4 herë 4, 16, 3 herë 4, 12. 1 herë 4 ta duhet shumëzuar me 4. 4 herë 4, 16, 1 herë 4, 4. 5 të 16-at, ngel e njëjtë sepse e kemi me emërues 16 dhe kemi 7 të 8-at. 8-a është bërë 16, do me thënë në shumëzuar me 2, atëherë 7 herë 2, 14. Tani që jam me emërues të njëjtë, kur e plota është ndarë në 16 pjesë gjithmonë, kur ka marrë më shumë dhe kur ka marrë më pak? Më shumë ka marrë kur ka marrë 14 nga këto pjesë, dhe më pak ka marrë kur ka marrë 4 nga këto pjesë. Kështu që thyesa më e vogël që unë do marrë në këtë rast, është... Thyesa më e vogël që unë do marrë, s'po i fshi këto, po fshi rastin e thyesave të rendira, ose po e bëjmë renditjen këtu. Thyesa më e vogël që unë marrë, është 4 të 16-a, sepse ka marrë më pak kur ka marrë 4 pjesë. Kjo është më e vogla, kjo është e para në renditje. Pastaj vazhdojmë me 5 të 16-ën. Pas kësaj kam për të renditur, do më vit 8 të 16-ën dhe 12 të 16-ën, 14 të 16-ën. Pasi ju keni bërë këtë renditje, gjeni thyesa respektive. Gjeni thyesat respektive për të bërë renditjen në thyesat e dhëna, kur ishim me emërues të ndryshëm. Kështu që me 4 të 16-ën ne kishim që ishte 1 e 4-ta. Kjo është thyesa më e vogël. Pastaj vjen 5 të 16-at, që i takon të jetë vetë 5 të 16-at në thyesat e dhëna. Kemi 8 të 16-ën që është 1 e 2-ta. Kemi 12 të 16-ën që i takon 3 të 4-tat. Dhe e fundit 12 të 16-at, po e morëm 3 të 4-tat. Dhe e fundit që më ngel është 14 të 16-at ose 7 të 8-at. Kjo është renditja nga më e vogla deri tek më e madhja për thyesat e dhëna.